Opozitarja VMRO-DPMN akuzon qeverisjen LSDM-BDI se e qoj në kolaps sistemin arsimor, e për këtë dëshmija rezultatet e PISA-s, që mat një urit gjusore, shkenca natyrore dhe shkencore të nxënësve, e të cilat e radhisin vendin ka fundi i listës. Ova e rezultat në nesposobnite kadri në SDSM i DUI. Ova e ishodot në nepromislenite i nasila napraveni promeni vë obrazovniot sistem vë izminatite 7 godini, počnuvajki od Renata Deskovska, Arbera Demi, Mila Царовска, pa se do aktuelniot minister Jeton Шакири. Секој со своји лични интереси, не водејќи грижа за тоа каде предходниот заправ. Për këtë, VMRO kërkoi dorëheqjet e menjëhershme të kryeministrit dhe ministrit të arsimit. Nga ana tjetër, opozitarja Lëvizja Besa thotë se këto rezultate të PISA-s tregojnë se BDI po arrin me sukses të zbatojë politikat antishqiptare në vend. Të gjithë qytetarët i dim arsyet pse BDI e mbështetur nga LSDM po shkatron arsimin në vendin tonë. E dim se ministri i arsimit dhe zëvendës ministri, të cilët janë kuadër i BDI-s, në vend që të shpenzojnë për investime për rinovimin e shkollave, ndërtimin e kabineteve, laboratorëve, konvikteve dhe sigurimin e literaturës, gjatë gjithë vitit shkollor, ata kujdesen vetëm se si nxënësit të mos kenë libra, të mos kenë nxemje në shkolla, të mos kenë kushte elementare për mësim dhe që rinia të zhdëshpërohet dhe të ikë. Besa po ashtu akuzon se në komunat shqiptare, ministrat e BDI-s u amarin kompetencat kryetarve, ndërsa në komunat maqedonase ku pengohet arsimi në gjuhën shqipe, ministrat heshtin, madje edhe u japin mbështetje.